i fjallë. Jemi e këtyrë në studi, zëtë Birisha, nuk keni lënë kryetarë pa rao dhe pa i të jërë dhëmë. Me një fjallë, qim. Në mos është i marë, normalisht. Me një fjallë, është... qim. Sot ish kreu basha dëshmoj shqiptave se pësaj ka najtë sus para meje të vite. A i duket se... Ka pas frikë se dojë së një dhëmët? A i ka duket se ka përftyruë se pas gjdo kundërshtie do të ketë një grush të rive për t'i thujë dhëmët. A ju me këte që thotë do të pjekohet. Pra njëre qenë ka i marë, për njëre pas ka të drejtë zotë i Jo, u nuk po themi më keqë. Do më thënë, a ju është ramë, është ramë me këte që thotë. A janë dënuar ish kryetarët nga ju gjatë 30 vizet të pëdësë? si që pretendonë zëti bashkë. Kryetarë që kanë qenë gjatë të gja viteve, ka qenë Eduard Selami, Tritan Shehu, Tritan Shehu, edhe zëti bashkë. Edhe zëti bashkë. Tani, këte mund të athot, vetëm një mendje, i cili ka humë gjithë qka, gjdo vlerë morale, dhe pastaj, peng e i i lejon vetës të flasë gjdo që. Me se njerëzit nuk kanë memorje. Në zjerë akuza që si janë kur në të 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 një vitë në ajë Sali por unë kuptoj që ai pas ai kanë, kanë dhejtë sus parameje nga frika se mund të grushtohi. Pra, kaq që buracak, ju po thoni se ka qëndruar Arsus ndaj te nga Afrika se mund të raj, apo nga nevoja që jo, ka pasur për ju? A ju ka thënë, që të të vite unë s'ka marrë vendim dhe po të në gjosh avokatin e ti më më të bindur dhe më të zelëshëm, a i thotë se ka qenë me dy kretarë për dëja, i thotë që fa i thotë kyhë. Shqy që në këtë kontekst, besoj se këto shkoj njëra me tjetër. Por, a ka qenë me dy kryetarë realisht për doja zëtë i përishë?